për 9 takime sa janë bajtur nga nënshkrimi i marrëveshjes për fëmijësi të mirë në mes Maqedonisë së Veriut dhe Bullgarisë në vitin 2017. Komisioni i Përbashkët për çështje historike ka vendosur që në mënyrë të përbashkët të nderohen iluministët slav Kirili dhe Metodi, Shën Naumi dhe Shën Klimenti i Ohrit, si dhe Car Samoili, si përfaqësues legjitim i perandorisë bullgare të shekullit të 10. Historianët e të dyja vendeve kanë gjetur bazë të përbashkët edhe për nderim të poetit nga Ohri, Grigor Përliçev, por qeveria në Sofia e ka hedhur poshtë propozimin, megjithë pohimin e ministres së punëve të jashtme Katarina Zaharieva, se komisioni është i pavarur dhe punon pa udhëzime politike. Në Bullgari, komisioni është historik jo politik. Presim që komisioni të gjejë mirë kuptim për ngjarjet dhe figurat historike, të bëjë një listë dhe presim që ato ngjarje për të cilat tashmë ka arritur marrëveshje, të jenë pjesë e programeve mësimore në të dyja vendet dhe të shënohen në mënyrë të përbashkët, sepse disa prej shënimeve të ngjarjeve dhe figurave i kemi lëshuar, madje edhe ato për të cilat i kemi arritur marrëveshje, pa marrë parasysh nëse janë pak ose shumë, tha Ekaterina Zaharieva, ministre e punëve të jashtme të Bullgarisë. Historianët nga të dyja vendet, të cilat e njëjtën dhe të premten në Shkup do të takohen pas pauzës pothuajse një vjeçare, kanë ngecur në figurën dhe veprën e revolucionarit të fundit të shekullit të 19 dhe fillim të shekullit të 20, Goce Delçev, i cili nderohet si hero në të dyja anët e kufirit. Politikanët problemin e kanë plotësuar me mohimin bullgar të gjuhës maqedonase dhe kërcënimin se palëshime nga ana e Shkupit. Vendi nuk do të mund t'i filloj negociatat aderuese me bashkimin Europian. Nuk është sfidë europiane që gjua maqedonase të bëhet penges për të ardhmen dhe integrimin ton Europian. Në qoftë se bashkimi Europian lejon në ndonjë mënyrë që kjo të jetë penges, atëherë nuk do të meritojmë mbiemrin Europian. Të gjithë që dëshirojnë të jenë të afërt dhe miq me popullin maqedonas, duhet të pranojnë çfarë gjuhë flasim. Ne flasim gjuhën maqedonase, tha zëvendës kryeministri Nikola Dimitrov. Borisov dhe Zaharieva së fundmi thanë se Shkupi nuk mund të vazhdojë rrugën drejt bashkimit Europian nëse deri më 10 nëntor. Nuk arrin kompromis me Sofien për gjuhën maqedonase dhe historinë e përbashkët. Pavarësisht përplasjeve të politikanëve, komisionet e dyja vendeve pritet të takohen më 15 dhe 16 tetor. Kryeministri Zoran Zaev, në lidhje me kushtëzimet bullgare, dje paralajmëroi se nuk janë në shërbim të marrëdhënieve të mira fqinësore dhe në qoftë se vazhdojnë, ndoshta nuk do të fillojnë në negociatat për antarësim të Maqedonisë së Veriut në bashkimin Europian, që priten në muajin dhjetor. Zaev, megjithatë, beson se në ditët në vijim do të gjendet një zgjidhje.